Ku bre po e fort i shkon që ajo këna? Për 20 euro së në bleva. S'po di as shme ble bre, shumë bre i shkon e fort, shumë i shkon më ka koll krejt. S'po di bra mja lyp të i bobit tem, pos 100.000 fjallë mi lëshë kjo dejt mi jep, 100.000 fjallë. Po për provoj bre, hajt. Bab? O, Haris, a mujte? Po mujta bre, qa bëne t'ja u lulla? Valo, që që të dyja lak. A ke sot naj këna, u ko naj kësha? O, kesh pak dhe në qytet, që ti me doja rona me ka pinëm kafe, çaj edhe erdhëm banesë. Po ani E, desh. ku keja, çka bona, çka marova? Ty be unë kesh dula pak qasaj dhe e këqyra për një okne. I kum të bu do pore për qatë jokne, po për 20 euro së në murra. Shumë bro kone fort, ketë më ka kolla, Çfarë jokne bre? Ke një i pa që të dësheja, që të i pa dëshkru një onash, që të pat një fashesit, një tigrit, ketë më ka tranua. E qa u bota, pse se bleve jokne? Po se bleva se së më dul për 20 euro, kështu që Po so pori këtë të butja, qa ke boa? Po 40 i të buva, E pse sa ish joknja? 60. E ti si pas ke edhe 20 a? Po da, ki të 20 euro me mi dhonë, hajt. A ki 20 euro me mi dhonë? Po, Unë i kam 20 euro. Po jo me ti dhonë, po pe lujmë një lojë, nëse i fiton, jo pa fshajrin, shka në blen joknën. E jo dhe qa mi, a ki me mi dhonë, me mi dhonë, ku ke pati ashtu? Me dhonë. Duhet mi fitu paret, Po more, veç kallëzëm qysh duhet. Që të kallëzej. Ti, a i ki 40, po? Po, Që ti 20 që të? Që ti që të 20, po do mi marrë paret, duhet me bo pak më ne mjara unë jam, jo veç ami. Nuk. Qëre që shë loja? Unë jo 20. Ti qite 20, unë i qita 50. Nëse fiton ti, hupi one, ti merr 70, që të edhe ato tu, të shka bleje jo, me tjerat bë qa dush. Por nëse unë e fitoj, unë i marr qëtu. A je për me lu? Po, pranaj. E. Që të kallëzoj tash qysh është loja. Qëre, loja është shumë e thjeshtë. Ti veç ki me përsërit çka do që të tham unë. Okej, A u bo? Po. Do më thonë çka të tham unë ti e përsërit, që ato që e kum thonë unë. Që ku i kem paret që të? Hajde, a po ja nisëm? Po, Pula, pula, lëpa, lupa, sa komi ka lëpa? Kotër, Gabim. Sa komi ka lëpa, unë e thash ti the katra. Ti duhet me thonë sa komi ka lëpa. Ah, E vare dhe që qa, që e thjesht nuk unë, po të thëmë përsërit të qa po të thëmë unë. Së ty në kam qa të vaj. A po lujna bre edhe njere? Qa, edhe një herë për fillimja? Po veç këso here, po i me 10 euro. Po rrezikoj. Okej, unë apet, po bo në afer për shti që është edhe unë 50, për qes apet. Qa po të lojnë për fillimja apet, a? Po, Hajde. Pula, pula, lëpa, lupa, sa komi ka lëpa? Sa komi ka lupa? Gabove. Pse? Po në tash gabove ti s'po. Po në pa thëmë për sëre të qa po foli unë, o koli. Ali pse? Uj, gabove, qa të thamë në thuj edhe ti, a ju të marrë vesh lojnë. Se dita. Vallaj, s'po ta dan, përqendrëm, kështu që janë dash mi marr paret, s'ka veç ami paret shkaj të blej oknën. Duhet paret mi fitu, o jaron jam. Nuk ka veç ama. Dy shansat i dhash. A din çka? Ha, Që kjo 10 euro me të fundit blenash ta që së më kërit. A ja nisëm me njëre për fillimit. Ja nisëm. Që, Po mos harro, çka të tham unë ki me përsërit edhe ti. Po. A je gati? A je gati? A ja nisëm? A ja nisëm? Ja nisi loja. Ja nisi loja. Tash do me thonë për lujna. Tash do me thonë për lujna. E, për qëndrav? E, për qëndrav. Lupa. Lupa. Çapin lupa. Çapin lupa. E, çapina napi lupe. Çapina napi lupe. Politika. Politika. A po do mi fitu paret? A po do mi fitu paret? Ku edhe tri copa i kena. Ku edhe tri copa i kena. A po do me vazhdu? A po do me vazhdu? E fitove, hajde një pafsh. Për një me a? Qështu, për qëndrav, i fiton paret e mos mu bë hër aty brrr brrr më gut. Shko bleje javën tash. Jo që po shkaj me i here, shumë fendi. Ja për të të Hajt, e qështu. Ma thaj. Lude. Po nëse, edhe në meta me 30, a fetë edhe në si më do keq, a? E që edhe këm u bo me jokë, nëse fart jo kish bo marak e blejet jokë. Shpirt, qa bune? Që ti qa bune? A i mirë, qysh je? Mirë, faleminderit, jo e një mirë krejt, i në gjatë atjerë te. Oh, wow. Qa wow? Qa e... Që janë këto pyetje pa lidhje, bre? Edhe unë po të ves ty që janë këto pyetje pa lidhje. Qysh bre, qa bune e mirë, për ti qa bune e mirë, mu është me vetë naj kajshi me zatet në lift, jo mu të shpia këtë. Po mirë dhe shpirt se prej mëngjesit nuk të kom pa. A, ma ti ka ka u, pi mëngjes, a di kur kom mëngjes, bre, ej. Qa bune ti qysh je, qysh kalove? Mirë, faleminderit. A ke dikun a? Kesh edhe u ktheva. Aha, Kthehet na unë, me një herë kthehemi. Harisja, a u ardhë prej shkollës hala? Ma ti u ardhe, u dale. A pet u dale? U dale, valla. Pse more pe len qështu djalin me dalë qekaq shpesh? U ardhë prej shkollë, u dashtë me, me nejt në banesë me pushu. I kem në do biznise me të që ashtu del, e kthehet e hajt ti, nuk më ka dalë pi dore, në kontroll e kam, hala. Ani, inshallah, të rrin n'kontroll. Shpirt, unë prej punës që dola, a po din, edhe kesh... Qa je tu përzi, qa po m'laritesh, që te, se unë e pe shoh pi kur erdhe tu më përshëndet, që është e di që ti diçka je, ka zin diçka. Jo shpirt nuk po zi, po... Jo ma mirë kishe pas mund me kanë zi, se di qa unë, hala darkë s'kom hongër. Po pse s'ke hongër, kush t'ka nalë me hongër Se s'ke zi ti? Po unë jem konë në punë shpirt. Edhe u vonova pak se dola që aty se e kem tash mbramjen e fund vitit e i pash një parë këpuca më pëlqyn tepër, po dashta mi marrë, po fatkeqësisht nuk më dolën paret. Një me. Jo, vlla, nuk më dolën paret edhe a, E a s'ka dhe baj, ka gjithë fund viti me këpuca të reja, po do ka. Po normal se s'ka... Kena shku kom dikun mal, a qa problemi? Si s'po mundesh me këto të vjetrat me shku? Kena me dalë në darkë të fund vitit e këto që i kam, këto i kam pas vjet, ma thonë. Në darkë atë, a hani bukë në restoran a ku? Po në restoran normal shpi. E keni me qitë kamtë mi tavolinë, t'i shohin këpucat, a qa problemi? Këpucat i ki nër tavolinë, nuk t'i sheh kush. Po më shohin deri sa të vihet tavolina. Au, keq. Plus kena me dalë aty, kena me vallzu. Keq që është të këshyrin, atë që ka math lulja. Allah hile, apet me shto këpucat e vjetit ka ka. Po, vëlla që shto thojnë. Ti si në gjatë, po, kolegët e mia. Se para tre mujve i ke ble, nuk i ki po, ato vjetit. Po ato nuk janë për qësi rastësh. E qa po do tash, ka qite? Po du, po du me mi dhonë 100 euro, se për 100 euro nuk më dolën mi ble këpucat. Si sa po kushtaj kanë ato në rëndresi? Po kushtojshin 190 euro. Më benzin sa dizela, çfarë ishin me rryma? Jo, firmë ken, markë, markë gjermane ken. Je tu e ni vetën ti bre. Po pe ni shumë mirë, pse? 190 euro një parë këpuca. Po. E ti po këshyrë mi ble, pas pjesën e kujna. Po, në 90 euro i kam, po 100 euro s'i kam. Tash për qato 100 euro? Jo, Allah, do të me t'i dhonë gjithë syrë, se që kullë për të mërëthen. A për që e ftuf, se s'ke pas që me madhë. Po e, që mëra më së mledhë? Qysh more më së mledhë, a me 100 euro se sa s'bohet? Po s'po t'i dhonë, që ku ke pa me ti veç ami, ami, a prune në herët të qdo? Po, e kush për ta blen harqin e do faktura ka një herë her pas here, nuk jetu i bu krejte, jo. Ne me, u ju pasha, zot jo në s'ka. Hej, mos më shit fore ti mu këtu jo 1 me, jo pa 1 me, jo 3 me, jo 4 me, a me 100 euro. U s'po t'i dho, Qysh be s'po t'i dho? as njetë se kam. Qysh bre grustane s'po t'i dho? Qa ka lidhje grua burra, çka? Ku ke pa me të veç ama ama, ani 100 euro për çka për një dy këpuca të hamamit, njëuna është majt, njëuna djatë. Katra nuk më i mi ble, unë veç dy kam, i kam edhe dy këpuc i blej, normal. Unë më habiti, u duhet mi ble katra. Pse, qa po do në në ty? Baski, mos më shërdha. Mos më Jo, kesh jo, të. nuk t'i japi kështu, s'ka mos japi pore mo qysh doni veç ami ami. E qysh? Të lujmë një lojë. Çfa loje, moraj normal te? Lujmë një lojë, nëse fiton ti, i merr pore, që hupi marrëne. Loj? Po, shumë lojë e lehtë, që të mundëm me lu, kur gjithë na vynë veç. Ani, hajde, hajde ma shpejt e lujna atë luj, e qona qarkulloj që këti blej pucat. A i kiti ato në ndojsh, po? Po i kam. E, në alti këshirin, ja, që ti pore, Qa më ra? fortere këtë. Me 90 euro do të me lujta? Me 90 euro? Jo, më në 90, jo, është po më interesë mua, tha i kam 90. Po, 90 se që më ranë që- që aty, gjysa më ranë. Jo, po, basha zë i paske. Po i kam, që? E, kështu. Po, Hajde, e lujna një lojë. po, Që ti po, që të? që të? Qa e luj për të 100 a? 100, po, 100. Që ku jam 100? Loja është shumë e thjeshtë. Po, Une, qatë ta mune, ki me përsërit edhe ti. Po, Njësoj qatë ta mune. A u kuptum? Po. Po ja nis loja. Po ja nis loja. A je gati? A i gati? Alë t'i gjoj pyetjet. Nalë t'i gjoj pyetjet. Unë t'i gjoj pyetjet. Te dhe te mi gjithë pyetjet. Ej, ta i gore, po, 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 po. Çka të them unë me thonë edhe ti? Jo ti dhe ti. E qa tash? Ta shu ke hup. Jo, s'kam pare tjera. Po ta do dhe i shansë. S'kam pare tjera. Mos mu trollav. Hajtë, Po okej. të une nuk jam i poshtë, ta do dhe i shansë. O, që. Ta shpedin që jem të lu. Qa të them unë me thonë edhe ti? Pianisëm për fillimi. Pianisëm për fillime. A, Ha, qërë sa mirë. që është sa mirë. Tash për merë vesh furën. Tash për merë vesh furën. Qa ashtu? E qashtu? Ah. Ha, Kikirik, kikirik, koli. kali, Sa komi ka koli? katra. Kë po e më da? Jo, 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 pas edhe një. Qa e një? Edhe një shansë, edhe një shansë. Tri shansa vite. Tri shansa, të lutem, please, please. E fundit është, veç për të Okej, kallë. hajde. Vëlloj që se dim ti marrë, porët edhe shko me papuq atje në mramje të maturës atë që keja. Po. Hajde arishëm të i fillimi. Loja është, po ta spjegoj edhe herë, çka të thamë unë, ki me thonë edhe ti. Okej, Për qëndrov, okej, hajde. sa bojnë 7 plus 3? Sa bojnë 7 plus 3? Unë jam budallic. Unë jam budallic. E di që je. E di që je. Je ka bë hile. Je ka bo hile. E, të ka kallzu Harisi. Qa më ka kallzu Harisi? Po të ufe. Të ka kallzu Harisi, tash. Qa më ka kallzu Harisi? Të ka kallzu Harisi. Po se pash Harisin une. Unë pa thot ka kallzu Harisi, ti do të thot ka kallzu Harisi, jo koli. Hej, po ta vë dhe shans të fundit. Rrë se po Losa. dhe mirë për vërglot, veç pak të shty të dhejës, me që të vërglot, të qështu që jetë për vërglot. Edhe një shans e kitë funit, për qëndra më mos më trollavë. O, si të latë po më qisin. Qesin për çka sy, për çata janë. Ku ke një që ka hundi kush po më qesin vesh të lat. Qesin. Hajde. Pja nisëm prap. Pja nisëm prap. Për qëndrov. Për qëndrov. Sa pyetje ti kom qitë dish tash? Sa pyetje ti kom qitë? Së kesh, oh, së kesh. Thuj kodra. Thuj kodra. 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 Livadhi. Livadhi. Çka rritet livadh? Çka rritet livadh? Lupa. Lupa. Lupa hambari. Lupa hambari. Edhe bën tomël. Edhe bën tomël. Po, taj tomlin e marrëm. Tani tomlin e marrëm. Marrojna djath. Marrojna djath. Maron hamomin, të s'de me maru djath. Maron hamomin, të s'de me maru djath. Ballë, s'po lujmë. Ballë, s'po lujmë. Fituve. Fituve. Apo, a? Faleminderit. Kadal, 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 pse po flet ti pa folën e? Hala s'u kry loja. Tash a fitova, a s'fitova? S'fitove, kush tha që u kry loja? Po ti tha fitove. Po qa ka lidhje, ti do të pa. Po ti tha... Po le të marrë, po ti jo, ti do të pa fitove. Po jo, po ti më tha fitova, unë menova që fitova. E, valla, s'ka. E tash... Veç edhe një shansë e ki. Po more, o, ku, po ti më tha fitova, edhe thash okej, fitova. Shumë je budall, në veç po të kallzoj. Kosh more? Ha, pe tupi. Shumë je budall, në veç po të kallzoj. Po s'ja nisi loja, alo. Alo s'ja nisi. Po në të thash për e unë e shonë se ki. Po ti tha s'ja ni, ti tha s'ja nisi loja. Po vallaj, ej, që publiku të... A e meriton mi adhon paret aja? Po e meriton. Po share pjë, po katër shonë se edhe është hupi. Po ti më thotë, Po më ja tha si... ishin në më këqit në tretën, kjo ish. Ik. S'po E të tash? Shko me këpuca që i ki, që të, ku ty bën të këqyrë të kush. Unë të kom kallzu qa këqyrin e për kësën naja në për dorsma në për... E di, Ti gjysë e përpjet e këqyrin. di. Kështu që do thot me shku në këtë vrengu. Na, zot. Vallaj, katër shonca që Se. bën ofertë që ku janë publiku, katër shonca të dhash, nuk u përqendrove, po më keq. Ti pse luj unë me ty? Hajde. E, unë kam faj. Loja të fëmijëve. Plus e harroj kuletën. Ti Allah ka të më pak.